Do të shkojmë tani në Kosovë, do të jetë me mua për të zhvilluar një bisedë avokati i njohur Tom Gashi. Mirëmëngjes zoti Gashi, mirë se vjen në Breaking. Shëndetje, faleminderit për ftesë. Atëherë, ngjarja më e komentuar që ka tronditur opinionin publik ditët e fundit është pikërisht vrasja e 30 vjeçares Liridona Ademaj. Apeli ka vendosur që të dyshuarit për vrasjen e Liridonës të qëndrojnë në burg. Ka zhvillime të tjera? Cilat janë pistat ku është fokusuar jetimi? Sigurisht që apeli ka vendosur njëjtë si gjykata themelore në Prishtinë, për shkak të rastit tepër trans, që është vrasja e Liridonës, siç e thatë edhe ju, dhe dyshimit për implikimin në vrasjen e saj të bashkëshortit të saj. Kjo vrasje, cila ka qenë jashtëzakonisht rënditëse për sesilin shqiptar, kudo që është në Ruzullin Tokësor, ka ndodhur para dy jave dhe fillimisht është supozuar se kemi të bëjmë me një rast grabitje dhe si pasoj grabitjes ka faktikisht është vrarë Liridona, pastaj dolin publikimet të tjera dhe policia faktikisht e realizoi atë që kishte dyshime qysh në fillim, implikimin e bashkëshortit të saj. Vrasja e saj, si tani ma të gjithë po e dim, ka ndodhur jo në prezencë të fëmijëve, sepse fëmijët janë kërkuar nga bashkëshorti i saj, Najmur Seli, që të dalin nga makina dhe thuja se gjithçka pas ka qenë aranxhuar që vrasës i paguar në një shumë që është folur rreth 30.000 euro dhe që thuhet që pjesën e parë e ka marrur veç me rastin e porosisë së vrasjes, ai lehtësisht e ka qelluar Liridonën derisa ajo ka qenë brenda makinës. Që i bie që bashkëshorti e ka aranxhuar gjithë këtë, s'paku dyshimet janë fillestare këtë, për një motiv për cilin ne kur nuk do ta dimë. Besoj që ajo që gjithë opinionit publik që i ka interesuar dhe ka pas spekulime të lloj-llojshme për ta ditur motivin e kësaj vrasje. Mendoj që motivi nuk do dihet kur, për shkak se në prizmin tim si avokat besoj që Najmur Seli ka pas një presion jashtëzakonisht të madh nga persona apo persona të caktuar që ne nuk mund t'i dimë, saqë ju ka erësuar edhe truri, edhe mendja, edhe gjymtyrët edhe gjithçka që ishte në trupin e tij për të vendosur që ta vrajë bashkëshortën e tij në këtë mënyrë kaq të. Ta janë persona me pushtet dhe në të shpik mund ta kenë shantazhuar Naim Murselin. Nuk mund ta dim këtë, por një person me gjendje normale të shëndetit mendor apo themi në gjuhë pak sa më të thjeshtë në gjendje mendore të shëndosh nuk do të bënte kur diçka të tillë dhe posaçërisht kur e dim që kanë dy fëmijë të përbashkët moshës, njëri 6 vjeçare, njëri 4 vjeçare, siç është, siç kemi deklarime faktikisht të familjarëve të tyre. Dhe pastaj ky është arrestuar, do thotë ajo që ishte edhe më e rëndë, kishim varrimin fillestar të Liridonës tek familja e bashkëshortit të saj dhe pastaj kur ai është arrestuar më njëherë pas varrimit, atëherë familja e Liridonës ka kërkuar që të bëhet zhvarrimi dhe këtë e kanë bërë me leje të prokurorisë në Prishtinë dhe është bërë një rivarrim themi. Po cilat janë të rejat, zhvillimet? Të reja kemi vetëm që këtë që e thasë që gjykata apelit ka vendosur njëjë si gjykata themelore dhe para pak ditësh është arrestuar edhe njëjë dyshuar që supozohet apo ka dyshime që i ka shitur armën me cilën personi i përësitur me mbjemin plava duke që ka kry vrasjen me përësitë bashkëshortit të Liridonës në Najmur Seli. Dhe gjërat tani janë faktikisht në këtë fazë të hetimeve. Është aluduar dhe janë hedhur... Po. Teksojmë është se fëmijët e tyre tani ma vetë gjindën në Suedi dhe shpresojmë që për shkak që Suedia është shtet shumë më avancuar se Kosova, që t'ju ofrojë të gjithë ndihmën e mundshme qoftë përmes qendrave për punë sociale apo çdo lloj ndihme që ta përballojnë, se për ta të i kaluar nuk do të mundën kur, ta përballojnë këtë situatë kaq të rëndë që ja u krijoi babai i tyre. Janë hedhur shumë hipoteza, zoti Gashi, në lidhje me këtë vrasje. Janë diskutuar qoftë lidhjet jashtë martesore, marrëdhëniet e dyshimta me persona të tjerë, aferat në biznes, parat, borxhet e shumta. Thuhet që familja kishte borxhet të shumta, pavarësisht se tentonte që të bënte një jetë luksi. Flitet gjithashtu për një tjetër grua të zhdukur në Suedi dhe ku po heton
shteti suedez për një marrëdhënie të ngushtë, le të themi, me eksponent të njohur të politikës Kosovës. Asnjë teori për kësaj që i that ju, por ka dhe teori të tjera, që fatkesisht i është dhënë mundësia se cilje që ta komentoj në mediume të caktuara, nuk është e vërtetuar. Mund të jenë pistat hetimit dhe jo që dikush ditë e natë të flasë. Cilat janë teoritë e tjera, përveç këtyre që unë citova? Jo, asni për këtyre motiveve, do thotë nuk janë të vërtetuara, es janë të konfirmuara. Dhe duke pas parasysh që ka kaluar më tepër se 2 javë prej vrasjes së Lirit Donës në prizmin tem dhe që është e gabuar, ky motiv nuk do dihet kur. Dhe posaçërisht kur kemi edhe situatën të njohur tani, që s'paku për një periudhë kohore këta që të tre fillimisht të dyshuar për involvim në vrasje, secili me rolin e veçantë, kanë qenë në burgun e njëjtë, në burgun e sigurisë së lartë në afërsi të Prishtinës, dhe unë nuk e di, por atëherë do të vërtetohet pas hetimeve të caktuara vetëm lidhur me mundësinë e kontaktit dhe të bisedave të tyre brenda burgut të sigurisë së lartë që të gjithë ata gjinden. Ju mendoni që janë lënë në enkas që të takohen me njëri tjetrin brenda ambienteve të paraburgimit që të mësohet diçka më tepër prej komunikimeve të tyre? Po, nuk kam në mbrojtje asnjërin prej tyre dhe nuk di se sa është. Jo, flasim në bazë të informacioneve që mund të keni, zoti Gashin. Mirë, po, tani nëse unë them diçka që supozoj që po ndodh, atëherë mund edhe pa dëshirë, pa vedije që ti prish hetimet. Besoj që kanë mund të jenë edhe teknika të caktuara të prokurisë në Prishtinë që ta lejoj një situatë të tillë dhe që pasaj do të shohim rezultatin se a ka pasur apo jo. Por me qenë se tani veç janë transferuar në përburgje të ndryshme, po e them se nuk besoj që e dëmtoj hetimin, mund të ketë prokuroria nëse pak ka menduar në mënyrë më profesionale, mund të ketë që janë vënë përgjues të caktuar për pare dhe bisedat e tyre që mund të jenë pjesë të hetimit. Mirë po, prapë se prapë, aludimet që i thate edhe jo, edhe on, mund të rjedhin edhe prej një mori postimesh që Naim Urseri ka bërë në Facebook-un e ti dhe në mediat të tjera sociale, sa që këto nuk janë këto faktikisht të prova që mund të ndërlidhin diken që ka bërë një shtytja apo një presion për të ardhur dhe të kjo fatkeqësi, themi kështu, e kësaj familje dhe që i ka goditur gjithë shqiptarët ku do që jemi. Mendoj që tani është diçka e keqe, sepse pëndrohen prokurorët, ne kishim një prokurore tjetër. Po, Besa Limani. Po, Besa Limani është prokurore shumë e mirë, unë e njëa për shkak të profesionit tim, është prokurore e zonja, por duket që ka do të të mundësi që aja ka qenë kujdestare në ditën kër është kryjë vrasja dhe pastaj rasti ka kaluar tek një prokurore e cila është përfolur që për shkak së është e përkatësisë nacionale sërbe, por unë besoj që prokurorët të qardë rasti që e kanë, ata janë të pavarur në punën e tyre, mirë po ka... Ka etuar ngjarje të tjera, jo të këtyre për masave, por ngjarje të tjera të rënda prokuroria sërbe? Pra ka eksperiencë në jetimin e vrasjeve dhe ngjarjeve të rënda? Nuk ka dalimës të nivellit të njëjtë, janë prokurorët të departamentit për krimet të randa. Dhe në Kosovë, zyrtaresht nuk shifet, do të taskush nuk meret me nacionalitetin e dikurit. Jo, nuk po flasë për nacionalitetin, po flasë për rastet që ka trajtuar, për rastet që ka hetuar. Pra, ka patur, ka hetuar në gjarje të tjera të rënda? Sigurisht që po, me qenë se është e departamentit të njëj, dhe përkatësia nacionale dikuj nuk e bën as matmeqëm dhe as nuk e do të të përkufizimet të tjera rreth teknikave apo zhdërvjellësisë që mund ta ketë ajo. Mendoj që ndoshta më smiri do të ishte dhe ndoshta këtu po bëhet që me këtë çështje kaq të rëndë të merren disa prokurorë dhe vetëm jo vetëm ne. Dhe mendoj që ne duhet të presim që të dalë rezultati, tani është çështja edhe tek ekspertiza të veçanta që po kryen edhe në raport me armën e cila është gjetur faktikisht nga ky person që dyshohet që ka kryer vrasjen dhe në momentin kur janë ballafaquar deklaratat e ti, sepse i përballur me provat e caktuara, ka pranuar që ka kryer vrasjen dhe ka thënë që këtë ka bërë me pagesë cila i është premtuar, një pjesë i është dhënë nga Naim Urseli. Janë gjarje të për të randa dhe besoj që pistat hetimit mund të dërgojnë edhe në Suedi, me qenë se gjithë kjo familje ka jetuar atje, dhe sigurisht që shteti suedez ka
obligim, jo vetëm intereset të di se çfarë po ndodh me shtetasit e tyre, të cilët janë të involvuar në vepra kastralda penale me pasoja që nuk mund të rikthehen. Dhe po e them që është një situatë e cila ja jep mundësin se cili që t'jap mendimin e ti, por jo që dikush din konkretisht, diçka më tepër se që din prokuroria. Si keni parë qëndrimet e Shaban Murselit, babait të Naim Murselit? Unë kam dëgjuar disa deklarimet të ti, dhe deklarimet e ti kanë qenë posaçërisht të rënda, që ai mendon që djali i tij paska qenë i detyruar në kuptimin presioni, se ai kështu nuk e ka thënë, siç po e parafrazoj unë, mirë po momentin që ai këtë e ka thënë, atëherë prokuroria e ka obligim që ta ftojë dhe që t'jap deklaratë të zgjeruar lidhur me gjithë gjarjen që ai e din. Por themi kështu, kudo në Ballkan, në këto shtetet tona të mira ballkanike, fillimisht një luftë gjyqësore bëhet në për media dhe pastaj përfundojnë në gjykatë apo në prokurori. Por në do të ishte krejtësisht të ligjore dhe duhet krejtësisht veprohet ndryshe, që fillimisht para se të jep deklarata rreth ato që i ka dhënë ai, do duhet që ai me një herë pas ngjarjes të merret në pyetje nga prokuroria për të parë se çfarë din ai. Dhe ndoshta do duhet edhe që ti ndaloj deklarime të tilla çfarë i bën para se të jep një deklaratë në prokurori, sepse ne nuk kemi njohuri që ai ta ketë bërë këtë, dhe nuk kemi njohuri që policia apo prokuroria a ka kërkuar që të deklarohet ai lidhur me çfarë do njoftimi që mund ta ketë. Pastaj aludimet të tjera, do thotë që ju ka qenë involvuar në një rast tjetër, janë gjëra të cilat të lehtësisht thuhen dhe dikush kërkon publicitet edhe në raste tragjike siç është kjo. Raporti me Bexhet Pacollin. Po. Mund të më thoni diçka nisur dhe nga informacione që qarkullojnë nga publikimet që ka bërë, që kanë qenë të shumta nga ana e Naim Murselit, nga ana tjetër zoti Pacolli ka qenë nga të parët që ka shprehur ngushëllime dhe keqardhje për ngjarjen e datës 29 nëntor. Ky ka qenë këshilltari i tij për një periudhë kohore derisa zoti Pacolli ka qenë faktikisht në pozitën e ministrit të punëve të jashtme, jo të presidentit. Ky ka mbajtur këtë pozitë më herët për një periudhë jo edhe as të gjatë kohore dhe besoj që e bën shumë intriguese apo e bën shumë mediat kanë shumë interesim të dinë se çfarë eventualisht çfarë ndikimesh ka mund të ketë njëri në tjetrin për shkak të postimeve që Naim Murseli ka bërë në Facebook-un e tij, thuja se me çdo person VIP. Dhe ky nuk ishte fotografi vetëm me zotin Pacolli, ka fotografi edhe me kryeministrin e Shqipërisë, ka fotografi edhe me kryeministrin e Kosovës, ka fotografi edhe me president të ndryshëm. Ky është e çuditshme se si ka arritur prej një këshilltarit të jashtëm pro bono apo pa pagesë që ka punuar për një periudhë kohore për zotin Pacolli, që të arrijë edhe në dasmen e vajzës së presidentit, ish presidentit më të fuqishëm në Rruzin Tokësor, që ka qenë Donald Trump. Dhe këto janë... Kush mund t'ja ketë mundësuar këtë? Po unë edhe ti jo. Pa tjetër, këtë prezencë, pra ndaj them. E qartë. Po unë po e them me atë se duke që ka pasë lidhje me persona të fuqishëm, me persona të rëndësishëm, me persona, si që duhet, burshtetas apo udhëhecës të ndryshëm, dhe shifet edhe në fotografi të ndryshme ku ky ka qenë në dasmen e ish presidentit Amerikan, zoti Trump. Gjë që pasaj, i jep një pompozitet, i jep, do thot një, i jep diçka që mendja e shëndoshe personave të caktuar, do thot nuk mund të ta kuptojnë, se si është e mundshme një person, themi kushtimisht kaq i thjesht, që ta arrij të takoj thyja se këndo, do thot edhe përveç që... Pra dikush ja ka krijuar këtë akses? Lutem edhe njerë? Dikush ja ka krijuar këtë akses? Po, ai që ja ka krijuar këtë akses, nuk do të thotë që është involvuar në gjëra të ndaluara apo në gjëra kriminale. Dhe në këtë rast saksisht po flasim për zotin Bexhet Pacolli, sepse nëse ai ka qenë një periudhë kohore këshilltari i tij, atëherë unë nuk e di se çfarë këshilla ai ka mund të jep, nuk e di çfarë sori ka qenë. Unë e di për shembull unë kur kam qenë këshilltar ish kryeministrit zoti Hashim Thaçi, ne detyra ime ka qenë që ta këshilloj vetëm në aspektin juridik dhe jo për gjëra të tjera. Por duke që Naim Murseli ka krijuar një lidhshmëri me personat saktuar edhe me zotin Pacolli dhe ka shfrytzuar këtë për aranjime të takimeve të ndryshme, qoftë me te, qoftë pa te. Pastaj kemi pa një deputet që ka dalë në televizion i shtetit të Suedisë, i cili ka deklaruar publikisht që ai ka pasur një njohuri
të mirë me Naimur Seirin ka qeni shokuar pas do të të përvrasin e Liridonës dhe ne kemi pa që ka pas takime këto me këtë deputet të suedez edhe me presidentën e Kosovës Vjosa Osmani, që i bie ky paska ditur te për shumë, te për mirë që t'i aranjoj takime të caktuara, sepse nëse një deputet, jo kushdo, i Suedis, apo i një shteti tjetër, themi Zvicrës, apo Gjermanis, shfaq interesim që të takoj diken për liderve të Kosovës, besoj që është fare letë e aranjuar, sepse Kosova është shteti ri, dhe me siguri që sa ma tepër që i fuqizojmë raportet me zyrtar të shteteve tjera mike, është në të mirën e shtetit tonë. Kështu që takimet të tila nuk e bëjnë atë person VIP në Naimur Seirin, por i bëjnë të tjerët e kjo duke që gjithmonë ka qenë një patërisë e tyre. Kështu që posaçërisht duke e ditur që policia jonë, si një polici profesionale, pare letë dhe shpejt erdhi deri tek informata dhe deri tek prova për involvimin e Naimur Seirit në vrasjen e bashkëshortes së tij, respektivisht nënës së fëmijëve të tyre, por metodat që policia joni përdor janë demokratike dhe jo metoda tjera, dhe ndoshta me diken dhe thotë është e pamundshme që të gjindet motivi. Mirë po, për ta kuptuar ata që na shohin, po që se gjindet motivi, atëre do të kemi në burg persona të tjerë, pa marrë parasysh çfarë funksioni ka. Dhe për këtë arsye, intriga më e madhe, interesimi më i madh dhe kurreshtja më e madhe njerëzore edhe mediale është se motivi për çfarë arsye e vrau bashkëshortën e tij kushtimisht themi pak larg prezencës së dy fëmijëve të vegjël. Dhe duke e ditur edhe vendin ku këta kanë jetuar në Suedi, duke e ditur edhe angazhimin e Naimur Seirit, i bie që diçka është tepër e trishtueshme që këtë në thojza po them e ka detyruar që të veproj në mënyrë të tillë sa që t'ja marr jetën personit me cilin ka jetuar për më tepër 10 vite, se 10 vite dhe se ka fëmijë me te. Sa rrezikon ai Naimur Seiri? Edhe një artikull. Sa rrezikon? Sa është dënimi që rrezikon Naimur Seiri? Dënimi është minimumi 10 vite dhe deri me dënim me burgim të përjetshëm. Por jo vetëm Naimur Seiri, këtë dënim e rrezikojnë edhe të gjithë të tjerë nëse kanë vepruar si grup. Nuk do të thotë që të tjerë do të marrin dënime të tjera, sepse këtë duhet t'ia lëmë gjykatës në të ardhmen kur do të bëhet gjykimi, por unë po e them në mënyrë parimore ashtu siç është e shkruar në ligjin në Kodin Penal të Kosovës. Kushdo që është involvuar në aranzhimin e kësaj vrasje, do të duhet ta merrte dënimin të njëjtë si Naimi, sepse Naimi duket një person jashtëzakonisht themi kështu, ndoshta edhe i ftoft, ndoshta pa ndjenja, kjo është çështje e psikologëve, jo e imja, se unë nuk mund ta vlerësoj në mënyrë të tillë, por është trishtuese nëse ai ka qenë involvuar në aranzhimin e vrasjes së bashkëshortes së tij, dhe tjetë ka gjatë ftoft edhe para rastit, edhe gjatë rastit të vrasjes, sepse para rastit të është e dokumentuar tani që ka qenë në restoran, do të thotë ku ka pasur një drejt, po, me bashkëshortën e tij, me fëmijët e tij, është parë edhe personi nga i cili është kërkuar që ta kryej vrasjen. Do thotë është diçka thuja se është një lojë, sepse edhe filma kur bën dikush, kur ka një rol, është paksa më i shqetësuar nëse përjeton rolin që ka. Dhe pastaj deklarimet e tij pas vrasjes, duket që ai përsëri ka vazhduar në një restoran tjetër dhe ka pas deklarime kontradiktore dhe ajo gjaktësia e tij, sepse ka pas një interesim të madh të mediave, kur është kryer varrimi, sepse është paracitur si rast shumë i dhemshëm, që është vrarë një grua, një shqiptare, 30 vjeqare, nënë e dy fëmijëve, gjatë plaçkitjes nga një person i maskuar. Dhe sigurisht që se cili kemi shprehur indinja dhe dhimbje. Dhe ka pas shumë media të, dhe normal që një pjesë medjave ka filmuar edhe në Naimur Seirin, sepse ai ka pritur, e ka përcjellur njerëz duke i shprehur ngushëllime. Edhe një pyetje të fundit, avokat. Nëse ata që ndryshoi dhe ndryshimi i situatës e bëri këtë tragjedi edhe më të madhe në aspektin njerëzor, do të thotë kur u vërtetu që është arrestu për implikimin e tij në vrasjen e bashkëshortit të nënës së fëmijëve të tyre, pastaj rivarrimi janë gjërat që njerëz normal sigurisht që një pyetje të fundit, nëse Naimur Seiri rezulton një person me probleme të shëndetit mendor. Po. Çfarë mund të ndodhë me të? Ne nuk e dim këtë, por unë ka... Nëse, flasim gjithmonë me nëse. E qartë. Unë besoj që pa marë parasysh avokat e ti, do të paracesin kërkesh që të bën ekzaminime psikiatrike, psikike, të shëndetit mendor të ti, prokuroria do duhet të bën të këte zyrtaresh, të eksoficio, do të si pas detyre zyrtare. Dhe ne do të shohmi atër ekspertiza që farë do të në thë.
Nëse ndodh një situatë të tillë, atëherë gjykata do të shefë se a ka qenë ky, do të thotë, person normal në kuptimin para rastit të vrasjes, gjatë aktit, themi kështu, të vrasjes, pastaj sjelljet e tij apo ka qenë krejtësisht aktrim. Ne nuk mund të parashikojmë situata të tilla pa pasur një ekspertizë, por me siguri që do të mblidhen të gjitha provat e jetës së tij të mëparshme, sepse dikush nuk mund të aludoj që herë thuhet që e ka pranuar involvimin e tij në vrasjen e Liridonës, pastaj në gjykatë, sepse fare lehtë rrjedhin dokumentat e gjykatës. Si në Shqipëri, si në Kosovë, është fare lehtë për personat saktuar, dhe atëherë është pa që ky e ka mohuar duke deklaruar se edhe ky pas ka qenë i rrezikuar në rastin e grabitjes dhe të vrasjes së bashkëshortes së tij, por besoj që do duhet t'ja lëmë ekspertëve dhe jo vetëm flasim me hamendje. Sido që t'jetë, doli ky normal apo nuk doli normal, situata që ka krijuar është abnormale, sa që truri një njeriu të shëndosh nuk mund ta pranoj që dikush veproi në këtë mënyrë, dhe arsyeja vetme pse ka vepruar kështu është motivi. Pra po e them, qëllimisht po e them, po që se vërtetohet motivi, ne do të kemi shumë njerëz, do të kemi shumë njerëz në hetim penal dhe ata do të përzigjen ndoshta pak edhe më shumë se vetë na jemi. Avokat, të falenderoj shumë për bisedën dhe për gjitha opinionet që ndatë me ne. Faleminderit për mundësinë. Dhe me këtë intervist me avokatin e njohur nga Kosova, Tom Gashi, ne e mbyllim këtë transmetimin cili ka nisur në orën 9 të mëngjesit. Bashkë do të shihemi sërish nesër, deri atëherë kalofshi sa më mirë, vazhdoni që ndroni me Top News.